volejbolli është sporti më i mirë, por juve nuk e di. Po, volejbolli është sporti i mirë, ama hip-hopi është ala më i mirë, sepse në hip-hop mundesh do të thotë ta shprehish energjinë tënde mes vallëzimeve. Nuk është hip-hopi sport, basketbolli është. Edhe unë mendoj se hip-hopi është një art dhe nuk është një sport. Unë mendoj që futbolli është sporti më i mirë, sa në futboll mundesh t'i ushtrojsh këmbë, t'i japësh shumë golla të mirë e se. Po, unë mendoj që hip-hopi është një farë lloj sporti, sepse edhe aty japësh do thot maksimum energji, do thot ushtrojsh, forcohesh, edhe ka plotësinë të ndryshme që mundesh të bësh hip-hop, jo vetëm për shembull një lëvizje. Është normal që do të jetë sport. Si jo? Unë mendoj se të gjitha sportet janë të mira, ama unë, pse kam volejbolin të preferum, më pëlqen më shumëti, edhe volejbolin mund t'a luash kudo, në natyrë, në sallë, edhe me këndon ti. Edhe për mua është mendimi se unë preferoj më shumë këtë handballin, edhe dua që ta luaj më shumë dhe ajo është një lloj sporti që të zhvillon më shumë në aspektin fizikisht, në rritje dhe në zhvillimin e trurit. Të gjithë sportet tash që i përmendën janë shumë të mira, por basketbolli është një ndër më të mira, që unë e luaj çdo herë. Për mendimin tim, të gjitha sportet që ka i përmendët ju janë të mira, po unë e preferoj më shumë hip-hopin, se edhe gjithashtu më pëlqen të vallëzoj, po edhe në hip-hop mendoj se mund ta shprehësh mendimin tënd. Edhe mua më shumë më pëlqen hip-hopi, por edhe judoja, sepse mundem për shembull me judo mundesh të ruhesh dhe është sport interesant. Por edhe me hip-hop është shumë mirë, sepse për shembull nëse je i lumtur e mbërzitur, mundesh ta japish, do të thotë, emocionin ton mes lëvizjeve që i bën. Unë mendoj që edhe basketi është shumë sport i mirë, se edhe atje mundesh të luash, se edhe forcohesh. Edhe ka shumë sende të mira për atë sport. Përshëndetje fëmijë. Përshëndetje. A do të thoni për çfarë jeni duke diskutuar ju? Jemi duke diskutuar dhe duke debatuar se cili sport është më i mirë. Edhe ja dolet apo jo? Jo. Jo. Atëherë do të shkojmë të takojmë dini kënd. Gjergji Bujarin, ai që di e më së mirti, nga ju e njihni shumë mirë nga që ka qenë në disa projekte, sepse i do shumë fëmijët dhe është i gatshëm gjithmonë që të bashkëpunoj me fëmijët, ne do të shkojmë të takojmë atë dhe besoj që do të jetë i gatshëm për të na dhënë përgjigjet e sakta. Shkojmë? Hajde. Përshëndetje, Bujar! Po, përshëndetje! Si jeni? E një... Që ja të kohëm Bujarin sot? Një dita... Po, përshëndetje, fëmimi, se e dhe... Qëfar u soli këtu? Kemi një debat. Po. Në lidhje me... Me cili sport është më i mirë dhe në kemi... O, për aktivitetet fizike dhe sporti. O, shikon, keni ardhë në adresën e duhur. Të prezentohem ju më dini si Gjergji Bujari nga TV Plasa, në vërtet profesor Bujari, nga Fakulteti Pedagogjik në Shkup. Unë edhe e ligjeroj nëndën bazat e arsimit fizik dhe shëndetësor dhe arsimi fizik dhe shëndetësor dhe me metodikë. Keni ardhë në vendin e duhur, tani kështu, shikoni këtu, djema! Dhe qëki, ajde dojet e vamu, e janë i këtu, kjo njoftoj, kjo është klubi i futbolit, apo grupi i futbolit, pran shkollës fillore Vllazërimi, në Karposh, të cilët e kanë vendin e parë në komunën e Karposhit në futbol. Ova se ti e kështë të gujima përva të mesto vë opshti në Karposh. A mundet të apim një duar të rokitje? Jeni e merituar, apo? E merituar, e merituar. Janë futbolist të cilët emrin e shkollës e ngritën në një piedestal shumë të lartë në
aspektin e futbolit të komunës të tyre dhe shpresoj se do të keni suksese pastaj edhe në garat ndërkomunale, apo? Jusufi ishte, apo? Bravo, Jusuf. Tani kështu, jani, besoj se keni shumë pytje për t'i parashtruar. Jani këtu, mund të ulemi që t'u a shpjegoj, t'a baj një gjysëm rreth këtu. Mund të uleni? Ajde një kështu. Urdhëroni, lirohuni, ju thot se i keni dilemat e juaj. Po, ulluni, ulluni, qëfar pytje keni? Unë quen Bora dhe ushtroj hip-hop dhe pytja ime është qka përkufizon me fjallën sport? Wow, shumë bugur, po ti? Unë jam Elza, ushtroj volejbol dhe pytja ime është se qka është edukata fizike? Wow, shumë bugur. Unë jam Learti, unë ushtroj futbol dhe pytjen e kam si të gjithim një sport si hobi. Shumë bukur. Unë jam Liana dhe kam dhe ushtroj basketbol dhe pytja ima është a mund që do fëmi të ketë aftësi për çdo sport? Pytje në rrë. Unë jam Meleku, pytja ima është se qëfar me ndoni për këto trendet e reja, cili aktivitet është me i mirja i në natyra po në palestër? Kushtë ti me qëfar mirësh? Unë mere me handball. Me handball, shumë bukur. Shikoni tani, te jemi të qartë. Të gjithë ju që jeni këtu, mereni, ashtu si ju thoni, mereni me sport, apo? Por, a miren të gjithë fëmijët me sport? Jo. Por, pytja është, a duhet, a nuk duhet të miremi me sport? E tani, Bora, pytja jote ishte qëfar do të thot termi sport? Të filloj njerë nga kjo. Shikoni, kur ta shikojmë, trupin e njeriut, qëfar kemi ne? Kemi duar, kemi këmbë. Apo? Për çka na nevojiten këto? Na nevojiten që të lëvizim. Duar dhe këmbët na nevojiten që të lëvizim, apo? Të kryejm aktivitete, por gjarë prej a lëviz. A ka duar dhe këmbë? Ua! Por ajo do të thotë se gjarpri ka tjera lëvizje e njëriju, sepse ka duar dhe kam, ka tjera lëvizje. Ata janë 8 lëvizjet kryesore aplikative. Do të thotë aplikative janë zbatuese. 8 lëvizjet kryesore zbatuese. A e dini cilat janë? 3 janë vetanjake, ato janë ecja, vrapimi, dhe kërcimi. A i përdorim çdo ditë ato? Ecja, vrapimi dhe kërcimi. Pastaj vinë ata që janë në dyshe. Është hudhja dhe kapja. Shtyrja dhe tërheqja. Ngritja dhe bartja. Kacavarjet dhe varjet. Dhe i kemi zvaritjet dhe kalimet. Këto janë 8 lëvizjet kryesore që ne i kryem në përditshmërinë tonë. Që thotë natyra na ka falë dur dhe kam që nëpërmjet shpatullave dhe kalçeve lidhen me trungun dhe ne i zbatojmë këto lëvizje në përditshmërinë tonë. Por pastaj vim te periudha e teknologjisë të re, a duhet të kemi ajo hobi? Sot shumica e fëmijëve nuk i përdorin këto lëvizje aplikative, por i përdorin lëvizet e gishtave. Ka 7 orë në ditë i kanë telefonat para vete, edhe vend se ti lëvizin duart krahët me ecje, vrapime, kërcime, hudje, kapje, ngritje, barkje, kalime, zvaritje, varje, kacavarje, ata veç bëjnë lartë, poshtë, lartë, poshtë, lartë, poshtë, lartë, poshtë, slajtë, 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 pajtë. Edhe që ka ndodhë? Trupi i njeriu ka nevoj që t'i ban këto lëvizje që të kryon energji. Edhe të hargjon energjin të cilën e konzumim si ushqim. Në momenti kur ne nuk i përdorim duar dhe kambët, i përdorim vetëm gishtat, atë ushqim që e ham nuk ka ku të shkon dhe fillon të shtresohet rreth barkut, rreth qafës, rreth kambës, edhe fillon trupi të deformohet. Por nuk është problem se vetëm trupi deformohet. Ai trupi deformuar ashtu me yndyrë, i gulfat të gjithë organit që i kemi mbrenda,
edhe e fillon ta damton shëndetin ton. Prandaj, në shtetet e prapambetura, njerëzit nuk ja varin veshin shumë aktiviteteve fizike. Mendojnë se, ah, nuk është problema jo. Kurse në shtetet e zhvilluara dhe perëndimore, aktivitetet fizike janë pjesë përbërse e përditshmërisë të çdo njeriu, jo vetëm të fëmijët. Prandaj, kur ti bëjmë aktivitetet fizike, ka disa terme që të ta shpjegoja çka është sport. Një është kultur, ju e dini çfarë është kultur? Është një tërsi, tërsi e bindjeve, e vlerave, e besimeve dhe e veprimeve të një shoqërie. Kurse kultura fizike është pjesë e kulturës shoqërore edhe është pas gjithë procesit të edukimit. Edhe ajo duhet ti krijon kushtet, para kushtet dhe mjetet për realizimin e edukatës fizike. Kurse edukata fizike është procesi organizum që ban zhvillimin e gjithanshëm të organizmit të njeriu. A sporti është pjesë e kulturës fizike e cila, shikoni, sporti është pjesë e kulturës fizike e cila kërkon përgatitje të posaçme dhe sistematike, teknike, taktike dhe morale me një planifikim dhe rregulla të caktuara. E tani, kur vim të edukata fizike, ti më pyete se çka ishte edukata fizike. Do të thotë sporti është kjo. Kur vim të edukata fizike, realizimi i detyrave të edukatës fizike bëhet me katër mjete. Janë ushtrimet. A e dini çka është ushtrimi? Ushtrimi është bashkimi i dy apo më shumë lëvizjeve në mënyrë të vetëdijshme për një qëllim të caktuar. Edhe kemi ushtrime të ndryshme. Kemi ushtrime aplikative, që vinë nga ato ushtrimet ecje, vrapim, kërcim, nga lëvizjet aplikative. Kemi ushtrime të lira trupore, si bonin orën e edukatës fizike, ushtrimet e kokës, ushtrimet e supeve, ushtrimet e krahëve. Pastaj kemi ushtrime me vegla, ushtrime me vegla janë si në kushkoni në për fitness klub, me mundet me top, me rath, me shishe, me të gjitha. Keni ushtrime mbi vegla, si kaluçi, kërcimi me dysheke të gjitha. E më tutje, pastaj vinë mjetjen lojrat, pastaj vjen sporti edhe gimnastika. Lojrat janë interesante, sidomos ata lojrat, se lojrat krijuese ata nuk kanë rregulla, janë për grupin parashkollor, për fëmijët e vegjël. Edhe rregullat varen nga fantazia apo fantazmat e fëmijëve. Sot bie shi, nesër dielli lund me zhall, nuk ka rregulla. Kurse lojrat pedagogjike ndahen në lojra elementare edhe lojra sportive. Çka janë lojrat elementare? Lojrat elementare janë hyrje në lojrat sportive, kanë rregulla, por rregulla të thjeshta që mund t'i ndryshojmë kur të kemi nevojë dhe si të duam. Për shembull, çdo lojë me top nuk është futboll. Çdo lojë me top nuk është voleboll, çdo lojë me top, ose çdo lojë me dorë dhe top nuk është handball. Por janë lojra elementare. Para mendoni kemi luin 8 veta në 4 golla nga 2 veta edhe çdo kujt mund t'jep gol. A është futboll? Nuk është. Është lojë elementare. Kurse lojrat sportive rrjedhin nga lojrat elementare dhe kanë rregulla të posaçme ndërkombëtare. Dhe kur themi do luajm futboll, dihet se luhet me 2 palë, nga kaq veta me 1 top dhe 2 golla. E kuptoni? E tash, kjo është ajo e rëndësishmja. Kryesori është fëmijët duhet të luajnë. Të luajnë kurse loja është një dukuri e rëndësishme te njerëzit që krijohet në mënyrë të ndërgjegjshme për njerëzit të socializohen njëri me tjetrin. Edhe gjithçka fillon të krijohet me anë të lojës, pastaj lojave ushtohen lojrat lëvizore, si që i kemi ne, edhe pastaj fillojmë të zgjedhim sportin. E tash te pyetja e juaj. Sporti mund të jetë sporti rekreativ dhe sporti kulminuar.
quesh dhe pse luan futbol? Përshëndetje, unë quhem Jusuf Lazimi dhe luaj futbol sepse është një sport që më pëlqen shumë. Qëllimin që luan futbol, pse? Po, qëllimi është që luaj futbol sepse dua të arrij të bëjmë një futbollist shumë një mirë. Një yll në futbolin, apo të po. Kesh arritje profesionale. Arritje profesionale, po në shumë bukur. Nekoj drug, mos do mi kashe zoshtu igra futbol. Në primer, ajde, kashe mi, të më tregon sepse luan futbol. Predstavi se. Ja sum Domati Bushevski, igram futbol, zrej të është veke od malë tatku mi me nauqi të igram futbol i ja sa kom igrat u srce. Shumë bukur, të ka mësuar babi që të luash futbol dhe e luan nga shpirti, por cëllat janë pri qëmërit e tua janë? Kuj se të fojte o qikua një futbol? Pa, ne sesu, kako da kashëm, o qikua një, ako provësham dhe treniram futbol, normalno ja kodam shkole, shkole treba se uči normalno, ne samo futbolu. Treba se kojiš, se da uspevam v futbolu, treba da sam seriozen i treniram se koji den. Ok, ashtu pajtojam se do to nuk është gjithçka futboli, por da se du ta jem i sukseshëm në futbol, duhet të ushtrosh, por shkollën e ke më rëndësi, do to të edhe shef vetë vete në profesion të arshëm me shkollim. Videte, tani do t'u shpjegoj atë që e ceka. Sporti rekreativ dhe sporti kulminues. Çka është sporti rekreativ? Sporti rekreativ është kur bëjmë loj sportive, miremi me sport, a thamë se ka karakter garues. Do të njerëzit apo të rrit, luajnë që të fitojnë rezultat. Por qëllimi kryesor është, derisa e bëjmë lojën sportive, qëllimi kryesor është përmirësimi i shëndetit, i kënaqësi shpirtërore dhe socializimi. E kuptuat? Do të sporti rekreativ, ja për shembull ju si luni futbol, ajo është sport, loj sportive, nuk është loj elementare. I ka regullat, shkoni në gara, por garat, përveç se kënaqësia të fitoni rezultat të caktuar, kryesoria është të përmirësoni shëndetin fizik, shëndetin mendor, dhe kënaqësi shpirtërore. Ajo normalisht lidhet pastaj edhe me mënyrën si ushqeni, apo nuk mund të luni futboll dhe të hani vetëm ushqime të shpejta, të pini lëngje të gazuara, të mbyteni me sheqerna, por duhet të hani pemë, perime etj. E tash, çka ndodh me sportin kulminues? Sporti kulminues promovon vetëm rezultat. Që do të thotë win no lose. Edhe në sportin kulminues duhet ta dini se nuk ka shëndet. Sepse shëndeti sakrificohet për rezultatin. Ai thot, në fund të lojës nuk më intereson sa je i lodhër, sa je i raskapitur, sa je i lënduar, du ekipi të ketë fituar. Se prej aty e merr rrogën. Do thot, në sportin kulminues nuk pyetet shëndeti, por shëndeti sakrificohet për rezultatin që duhet të arrijë klubi. E zakonisht klubet kanë pronar të cilët ju paguajnë që ju të fitoni. Në rast se bëhet profesion, ajo është gjithçka në rregull, se çdo profesion e ka tatimin e vet. Por rinia duhet ta kupton se parimisht duhet të miret me sport rekreativ ku qëllimi kryesor është rritja dhe zhvillimi i shëndetshëm. Është investimi në shëndetin, se ka tre lloje të shëndetit. Shëndeti fizik, shëndeti mendor dhe shëndeti shpirtëror apo emocional. Këto janë ata tre gjëra që e bëjnë një njeri në tërsi. Në rase njëra prej këtyve mungon, njeriu nuk është plot. Para mendoni, jeni drejt i shëndeshëm, i pashëm, i bukur, apo? Shëndeti mendor është fantastik, lexoni, mbani mend, kuptoni, analizoni, por ju dhem shpirti dhem zemra, ju ka lënduar dikush, nuk është e tëra, apo? O, pse më fyu, pse më ofendoi, pse më bulizoi. Do të njëra kur mungon, atër gjithë shka bie në ujë. Prandaj, aktivitetet fizike, qofshin ato lojra lëvizore, qofshin sporte rekreative, janë të pëlqyshme për rinin që t'ju mbajnë në shëndet, dërisa mos vendosni se çka do të bëni më tutje.
E tani, pytja tjetër ishte, a mund ose si të zgjidhet sporti si hobi, apo la? Është dëshira. Çka mendon se të vjen mirë? Për shembull, kur shkoni qoftë në pazar, qoftë në ndonjë ambëltore, qoftë në ndonjë shitore, si e zgjedhish se çka do të marrish nga produktet apo prodhimet që janë aty? Diçka nga brenda të thot, apo? Të thot, oh, më duket, ndonjëherë zgjedh për shkak të ngjyrës, ndonjëherë zgjedh për shkak të shijes, ndonjëherë zgjedh për shkak të formës. Edhe sporti apo aktiviteti fizik zgjidhet sipas dëshirës. Që pastaj edhe Lianës ti përgjigjen, pyetja juaj ishte, a mund çdo kush të mirret me çdo sport? Patjetër. Nuk ka kufizime se kush me cilin sport. Sidomos para gjykimet që bëhen se a mundet djemt të luajnë këtë apo vajzat ato. Të gjithë mund t'i luajnë të gjithë sportet, por të jemi konkret. Sport rekreativ, çdo kush mund të bën gjithçka. Në sportet profesionale, ndodhin selektime nga njerëz të aftë, të cilët quhen selektor, ata mos them shkojnë aq larg sa që dhe bëjnë analizën e gjenezës ose trashëgimisë. Në rast se në familje, për shembull, 3, 4, 5 breze kanë qenë të gjithë të lartë 2 metra, edhe zgjedhin për basketbol, për volleyball. Edhe pse jo që nuk ka përjashtime, për shembull në ligën profesionale të basketbollit në NBA, në kohën time ishte një basketbollist me famë botërore, e kishte emrin Tyrone Box, edhe ishte vetëm 1.50. Kurse lunte kudra Shaquille O'Neal-it, Patrick Ewing, Michael Jordan në atë kohë, ishte 1.50, por ata janë përjashtime. Por në sportin rekreativ, çdo kush mund të bën gjithçka. A i kemi duart, i kemi kamët, mund t'i bëjmë të gjitha, por ka, sot keni ju në rrethin tuaj edhe shok, shoqe, miq, të cilat janë me nevoje të posaçme. Pse ata a nuk munden të notojnë? Pse ata a nuk munden të luajnë me top? Pse ata nuk mund të kyqen në lojën e futbollit? Edhe pse mund të mungon një bril, mund të mungon një këmbë, apo nuk e di çfarë. Në rast se e kemi parasysh se sporti rekreativ promovon shëndetin fizik, mendor dhe shpirtëror, pse a çdo kush mos mund ta luajë atë? E kur ta bëjmë sportin profesional, atëherë s'ka njerëz me nevoja të veçanta, apo je i shëndetshëm se të dytë e sakrifisoni shëndetin për rezultatin apo për financat të cilët duhet t'ju vinë, apo lavërdit të cilët duhet t'ju vinë për aspektin e sportit. Edhe pyetja, në rast se nuk gaboj, ishte e fundit, e jotja me këto të arriturat moderne, kemi palestra sportive, kemi natyrën, kemi fitness klubet, apo? Unë dhe të ashtoj edhe diçka tjetër, sot e kemi edhe the virtual reality. Ke pasot, e ven ato edhe nuk e di jenë në pistën e skimit edhe vetëm duhet t'ja bashkështuar. Realisht të pysë, në fillim të fillimeve, ku luani njerëzit? Jashtë. Ku shëtit një njerëzit? Jashtë. Nga shpia ku dilni? Jashtë. Kushtet natyrore, çdo herë janë më të mirat se të gjitha. Palestrat sportive janë zëvendësimi kushteve natyrore, kur ata nuk janë të përshtatshme. Mund të jetë ndotja e ajrit, nuk mund të dalish jashtë të vraposh, kur ndotja e ajrit ka hyp shumë lartë. Por shiu dhe bora dhe i ftohti nuk janë pengesa, mund të jetë tjera faktor pengesa. Por realisht, çdo hapsirë që ventilohet apo ajroset dhe ka ajër të pastër, se edhe një palestër sportive e cila mbahet mbyllë, nuk ajroset, janë 200 veta mbrenda, ju e thithni dioksid karbonin e tjetrit. Ajo nuk është e shëndetshme. Është njësoj si të ushtrosh, por mos ushqesh shëndetshëm. Ti neglizhosh krejtësisht metodat se çfarë ushqimi duhet të konsumosh. Qoftë
çfarë do qoftë aktiviteti fizik, në çfarë do qoftë hapësire, duhet të jetë ashtu që aktiviteti fizik të jetë i dozuar, i matur në, për nivelin e shëndetit dhe hapësira të jetë e pastër. Hapësira duhet të jetë e pastër. Sot i keni edhe fitness klubet. Çka kemi atje? Ngritje, bartje, të peshave, gjithçka. A u shpjegova disa nga përgjigjeve tuaja? A i kuptuat? Jusuf? Cili është sporti i preferuar i joj? Imi? Wow! Kështu, në jetën time i kam luajtur të gjitha sportet. Por asnjë sport në mënyrë profesionale. Që do thotë? Kam qenë notues, kam luajtur basketbolin, kam luajtur voleybolin, kam qenë portier, do thotë futbol, kam luajtur, por jo unë ta udhëheqi topin, e kam dashur portën dhe kam qenë portier. Kam pas edhe gjimnastikën, por sepse isha edhe në fakultetin e kulturës fizike në Shkup, duhesh të t'i baje edhe të gjitha tjerat, edhe handballin, edhe basketbolin, do thotë të gjitha. Por fatmirësisht, nuk u drejtova në sport kulminues apo profesionel, sepse veten e shifsha dikur tjetër. Jo se nuk e shifsha atje, mos më kuptoni se ju them mos krijoni karrierë nga sporti. Por duhet të dish se a je për atë sport për ta mbri kulmin se bota ka 8 miliard njerëz, apo? Edhe ti duhet të jesh prej 8 miliard njerëzve, mund të mi numrosh 20 futbolistë që marrin para maramendase. Po tjerët, edhe sporti kulminues e ka një problem. Sa do qoftë që je talent, sa do qoftë që ke prirje, edhe je i mirë si një Ronaldo që ishte më herët, një lëndim të gjurit edhe i përfundon karriera. Është një sfidë që duhet të kesh shumë kujdes. Në përgjithësi, tash flasim në funksion të shëndetit, çdo sport, çdo aktivitet fizik, në mënyrë rekreative është i shëndetshëm dhe i parapëlqyer. Më pak i parapëlqyer është aktiviteti i gishtave. E kuptuat? E kam një pyetje. Si ndikon aktiviteti fizik në shëndetin tonë? Pak më parë sqarova se shëndeti ndahet kryesisht në tre pjesë. Shëndeti fizik, shëndeti mendor dhe shëndeti shpirtëror apo emocional. Të është i ndajmë këto. Çka është shëndeti fizik? Të na punon zemra mirë, ti kemi të shëndetshme enët e gjakut, qarkullimin e gjakut, të na funksionojnë muskujt mirë, ti kemi eshtrat e forta dhe organet të cilët e prodhojnë të gjithë procesin metabolik apo fiziologjik të njeriu. Do të jemi fizikisht të shëndetshëm, të mundemi të ulemi, të ngrehemi, të ecim, të vrapojmë, të kërcejmë, të bëjmë të gjitha ato lëvizjet aplikative që i ceka. Por, që ta bëjmë atë çka duhet të bëjmë, përveç se që ushtrojmë, mos e teprojmë me ushtrime, apo mos i bëjmë edhe ushtrime shumë të lehta. Pastaj, aspektin higjieno-shëndetësor duhet ta kemi para vete, se çdo ushtrim kërkon para pregaditje dhe pasi të ushtrojmë, duhet të kemi edhe aktivitete që pasojnë më tutje të lajemi, të shpërlajemi, të ndrohemi, jo me teshat e njëta që kemi bo aktivitete fizike, pastaj të hymë në shtratë, të bajmë gjumin edhe të nesëm e prapë të shkëmë në shkollë. Edhe ushqimi se çfarë konzumojmë, sa konzumojmë dhe si e konzumojmë. Të gjithë këto na mësojnë në një lloj discipline. Kjo është aspekti fizik. Pastaj vjen aspekti mendor. Shikoni, ka shkaftësi dhe shprehi lëvizore. Shkaftësia lëvizore është aftësia e njeriu të përveçon elemente të reja dhe përveçimin e tyre atyre lëvizjeve ti përdor në situata të ndryshme. Sa më shumë shkaftësi lëvizore ke, aq më shumë mund të mësosh lëvizje të reja. Por kur një shkaftësi lëvizore përsëritet disa herë, ajo krijohet në shprehi lëvizore. A çka është shprehi lëvizore? Kryerja e lëvizjeve në mënyrë të automatizuar pa kyçje e plotë të vetëdijes. Që thot, ne duke bërë ushtrime të ndryshme, duke ushtruar teknika, taktika apo lëvizje të posaçme dhe duke i përsëritur ato, e mësojmë edhe trunin se si ti kaplon gjërat, si ti mëson gjërat, si ti analizon
t'i bashkon dhe të ban një ushtrim të ndërlikuar, se ushtrimet janë ushtrimet të thjeshta dhe ka të ndërlikuara. Paramendori kur duhet të bani një kapërdim para apo ta bani yllin, aty kyçen edhe këmbët edhe duart, ose në futboll të bani një varitje, një dribbling si thun, fillon nga e thjeshta deri te komplikuara, që thot kyçja e trunit në aspektin algoritmik, kur të vjen e para dhe e dyta si ta fitoj të tretën. Se njeriu është i shkallë aq sa ka shkatësi dhe shprehit i ban në bazë të shkatësive. Por, është i menqur në bazë të informacioneve që i ka. Shikoni, unë shpesh herë them, në rast se ke një informacion në kokë dhe dikush të pyet një pyetje, ti ke vetëm një përgjigje. Po para mendon në rast se ke dy informacione në kokë apo dy lëvizje. Në një pyetje mund të japish tre përgjigje, ose këtë përgjigje, ose këtë, ose një kombinim të këtyre dyjave. Por para mendon në rast se ke në kokë 5 informacione apo ke 5 shkaftësi lëvizore. Në një pyetje ti mund të japish, shiko sa përgjigje. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 përgjigje të mundshme në rast se ke 5 informacione. Që thot, në rast se ke 5 shkaftësi lëvizore, si përgjigje mund të bash 15 mënyra të lëvizjeve të ndryshme. Ajo të edhe në jetën e përditshme në shkollë të ndihmon në aspektin e disiplinës së trunit, si në matematikë, si në gjeografi, si në histori. Dal nga dal, njëri u zhvillohet. Shikori, ju me arsimtari në adhurim nga historia keni edhe edukatën qytetare, apo? Edukata qytetare nga tregonte për civilizimet. Çdo civilizim i lashtë, por i ngritur, tregon se çka është qytetrimi. Nuk ka qytetrim të avansuar si në kohët e lashtë, edhe sot, të cilët nuk janë marrë me lojra sportive. Lojrat olimpike janë shpik në kohët e lashta, edhe në kohën e grekve të vjetër. Lojra sportive ka pas edhe në kohën e romakve. Lojra të vjetër ka pas prej çdo herë. U tash vetëm në civilizimet e prapambetura, aktivitetet fizike lihen anash. A, kur të them se sa bukur kjo ndikon edhe në mësimin, tash vim edhe tek gjendja shpirtërore. Se vetë aktivitetet fizike përmirësojnë rritjen dhe zhvillimin e njeriut, por i kënaqin edhe nevojat me motive biosociale të njerëzit. Çka do të thotë? Ne jemi qenie të gjalla, jemi njerëz biologjik dhe çfarë dëshirojmë? Dëshirojmë të socializohemi, të shoqërohemi njëri me tjetrin. Ju si gjenerat shumë e re, ju tani shumë shoqëroheni njëri me tjetrin, por shoqëroheni nëpërmjet të rrjeteve sociale që thotë i përdorni vetëm gishtat. Edhe sa herë që ndonjëherë edhe grindeni apo nuk pajtoheni, ndjeni një pikëllim brenda në krahrorin, thoni wow, pse ma tha këtë? Wow, pse ma bëri këtë? Por shumë lehtë është dikujt ta ofendosh apo t'ia thosh diçka kur nuk e ke përpara, vetëm me tekst dhe me të shkruajtur. Kurse tjetër është kur e ke përpara fizikisht dhe duhet të përballohesh edhe me përgjigjen, e cila është e ka edhe gestikulimin fizik. Në aktivitetet fizike, ja për shembull, ti shkon në hip hop, edhe duhet të keni line dance apo ku shkojnë të gjithë të djathtë, si i pari duhet të jetë i fundit, edhe duhet të koordinoheni, ta dëgjoni njëri tjetrin, të sinkronizoheni që të bëheni si një trup, është ashtu. Ose ti shkon në për shembull në volleyball. Në rast se nuk e ndjek atë që është që e ngren topin ose ta jep topin para se ti të shkosh në smeç, do ta huçish topin. Ose në basketbol, në rast se ti vetëm e shef kokshin, nuk i ndjek tjerë se kush ta jep, asnjëri nuk do t'i japësh kosh. Ose në handball, kur e bëjnë bllokun që ta jep hapësirën, do të duhet të sinkronizoheni njëri me tjetrin. Kështu ndikon në relacionet se nuk mund ta kesh armik atë që ti e pret të ndihmon që të së bashku ta fitoni lojën. Por duhet të hapesh, të jesh i sinqert, të jesh bamirës, se ka një filozofi edhe shumë e madhe. Jo, mos ja bën tjetrit atë që nuk don të ta bëj ty, se ajo është shumë lehtë. Në rast se unë nuk dua të më ngacmosh, nuk të ngacmoj. Në rast se nuk dua të më bësh, edhe ti rrin me një kënd, unë rrin me një kënd. Edhe asnjëherë nuk takohemi edhe nuk ngacmohemi. Por filozofia është bënja tjetrit atë që don të ta bëjnë dhe ty. Në rast se don të dashurosh, dashuro.
Në rrasë se donë të të përgdhelin, përgdhel. Në rrasë se donë të të përqafojnë, përqafo. Prandaj, në rrasë se donë të bësh mirë, në rrasë se donë të të bëjnë më falë mirë, bën mirë. Edhe në këto tre segmente kur të analizojmë, aktivitetet fizike dhe sporti ndihmon që një njeriu të jetë komplet. Prej asaj, pastaj edhe në jetën e përditshme, nesër do të jeni në ndonjë kolektiv apo organizat pune, do të jeni të njëjtë, njësoj si që jeni në ekipën ku funksiononi. Sa të suksesshëm jeni këtu, është reflektim sa të suksesshëm do të jeni edhe në shoqërinë që ju rrethon. Çfarë mendoni për ato persona që nuk miren me sport? Nuk mund të kem mendim negativ për persona të cilët nuk miren me sport, basi e sqarova çka është sporti. Se mund të ketë njerëz të cilët kanë probleme shëndetësore që nga lindja dhe nuk mund të miren me lojra sportive. Por, nuk besoj se ka njëri i cili nuk mund të miret me aktivitete fizike. Ajo është e dëmshme. Do të thotë, mos mireni me aktivitete fizike është shumë e dëmshme. Te njeriu normal që ta mban shëndetin në nivel, organizata shëndetësore botërore e ka caktuar se në javë duhet të ketë 150 minuta aktivitet fizik. Në rase ndajmë 150 minuta në 5 ditë pune, e hanë, e martë, e mërkurë, e hëjtë, e premte, i del se nga 30 minuta në ditë të ketë aktivitet fizik. 30 e 5 bëjnë 150, pastaj vjen fundjava, të shtunën të diellën, përsëri pushoni, nga e hëna të bani 30 minuta aktivitete fizike. Sidomos shikoni, ju në moshën tuaj, edhe në shkollë, ju në shkollë keni 3 orë në javë, arsim fizik dhe shëndetësor, që zgjatë 20 minuta. Ajo do të 108 orë në vjetë që janë arsim fizik dhe shëndetësor. Edhe keni njësi mësimore të ndryshme, volleyball, basketball, handball, orë të lira, që do të kur ta merrni se 40 minuta është ora e mësimit, 3 herë në javë janë 120, ju mbesin edhe 30 minuta. Por ju edhe në shtëpi pastaj luni futboll, ju të rrit e përmbushni atë 30 minutin se jeni vetë dinamik. Kurse një moshatari juaj ka edhe nga të tillët, të cilët nuk dalin nga dhoma, jo nga shtëpia, dhe janë nga 7 apo 8 orë para kompjuterit, para tabletit apo para telefonit, pasojat në shëndetin e tyre të më vonshëm janë shumë të mëdha edhe nuk pranoj, do të apeloj që së paku 30 minuta në ditë të kenë aktivitete fizike dhe pyetja është shumë me vend. Ju mireni me aktivitete sportive, mireni me aktivitete fizike edhe prandaj e përmbushni atë normën. Por fatkeqësisht ka edhe fëmijë të moshatar të juaj të cilët këtë nuk e bajnë. Unë them, për shkak të rast arsyeve shëndetësore mundet mos miret me sport, apo me aktivitete sportive. Por ajo nuk e ndalon të ban aktivitete fizike. Aktivitete fizike janë edhe ushtrimet për zgjatje. Ushtrimet për zgjatje ku mund 30 minuta në ditë të bani ushtrime, qoftë edhe fëmiu në karrocë. Qoftë edhe në karrocë, ushtrime të cilat janë të frymarrjes, i thash, ushtrime ka shumë lloje si mjet i edukatës fizike. Edhe faleminderit për pyetjen. Shto ako se pretera së sportët? Damat, shumë pytje në vend, qka në raset të prohet me aktivitetet fizike apo me sport? Gjithë qka është të pruar, është të ndaluar. Do thot, nuk është mirë. Gjdo erë kur miren me aktivitetet fizike, edhe me sport, duhet të koordinoni dhe konsultoni me njerëzit përgjegjës që janë të klubit, si trajnuës, edhe në rrasë se jeni në shtëpi, të pytni diken se qëfar ushtrime doni edhe sa ti përdoni. Në rrasë se te proni, mund të vinë deri te lëndimi i organizmit. Njerë jenë ata vetë lëndime, se organizmi liron, nuk mund të ndjek intensitetin apo tempon, edhe fillon të thyet. Mund të vjen deri te kputje e muskujve, e lidhësave, përzdredje të ndryshme, a mos them se në aspektin e kondicionit ku rënohet krejt sistemi edhe vinë deri te një hipertrajnim edhe organizmi fillon të digjet dhe shuhet. Bukvali shuhet që pastaj mos vjen, thash, mos dhaft fati që të shtrien edhe në shtratë si i sëmur, kur te prohet me aktivitetet fizike. Duhet të jetë optimale,
në normë, jo të jetë pak, jo të jetë shumë. Si do qofë, ajo është një golden rule. Çka të prohet, nuk lejohet. Me regu, për fund, e jemi të gjithë këtu, ajde doja të dashë së bere me si të zanë, të gjithë së bashku. Kjo pysh, a ishit të knashut nga përgjigjet? Nga biseda? A mësuan diqka? Në fund, a mund të themi një dy fjali? Ato do t'jenë? Ushtroni të lirë për shëndet të mirë! Të gjithë së bashku, lart, e ja. Ajde, a jeni gati? 3, 4...